Dimri mbërrin shpejt në Kosovë, bora mbulon këto zona. Në disa vise kodrinore malore të vendit tashmë kanë filluar edhe rreshje të dëborës. Pas bajgorës, bora ka mbuluar dhe rrugovën. Fotografi nga bora para tje janë publikuar edhe në media. Ndryshe sot, gjatë ditës pritet të ketë mot pjesërisht të vranët, derisa prej të premtes dhe përgjatë fundjavës do të ketë kthjellime dhe pritet të jetë më ngrohtë, ka njoftuar media në Kosovë. Të premte në mëngjes parashikohet mot i ftohtë dhe gjatë ditës më ngrohtë, duke vazhduar edhe në fundjavë. Edhe ditën e hënë vazhdon të mbajë mot kryesisht me diell dhe orëve të mbrëmjes me shtim të vranësirave. Indeksi cilësisë së ajrit do të jetë kryesisht në vlera të pranueshme.